Cilësia e jetës së pacientëve me kancer në Shqipëri pas diagnozës dhe trajtimit ishte në qendër të një prezantimi shkencor, ku paraqitën gjendjet e vlerësimit të parë të këtij lloji në vend. Studimi jep ndrit mbi përvojën e pacientëve, sfidat psikosociale dhe ndikimin e perceptimeve shoqërore në procesin e trajtimit dhe rehabilitimit. Profesoresh Albana Fico theksoi rëndësinë e këtij studimi si një hap i parë drejt ndërtimit të politikave më të informuara shëndetësore. Nuk mund të trajtosh një pacient me kancer thjesht vetëm me protokolle kemioterapie ose radioterapie. Këto lloj studimesh na bëjnë të qartë që duhet me patjetër të konsiderohet ndihma psikoemocionale dhe vlerësimi i tyre gjatë trajtimit. Sipas saj, lufta kundër infodemisë është po aq e rëndësishme sa dhe trajtimi mjekësor. Duhet të punojmë më fort për të zgjeruar studimet e kësaj natyre, sepse ajo që ka pam për këtë 2 vjeçar ishte shumë e rëndësishme. Pacientët përgjigjen sistemit kur ai merret me ta në mënyrë shkencore. Një tjetër çështje shqetësuese ishte edhe përhapja e dezinformimit, ku sipas Geral Tahiri, student i Fakultetit të Mjekësisë, promovimi i kurave natyrale, trajtimeve mrekulli të pabazuara klinikisht, sjell pasoja që mund të jenë serioze. Reklamime për kura mrekulli, për produkte të paprovuara në mënyrë mjekësore apo të ngjashme me këto të dyja. Terminologji pseudoshkencore, interpretime të gabuara të studimeve mjekësore, kanë rrëfime personale pacientësh për të ndikuar më shumë në besueshmërinë e tyre, manipulim vizual të imazheve dhe shpeshherë gjenerimin e tyre me anë të inteligjencës artificiale. Studimi pritet të shërbejë si bazë në mbështetjen psikosociale të pacientëve me kancer në Shqipëri, duke synuar jo vetëm trajtimin e sëmundjes, por edhe përmirësimin e cilësisë së jetës së tyre.